Përshëndetje të dashur nxënës. Besoj se jeni përgatitur të mbajmë së bashku lëndën e gjuhës shqipe me mua arsimtarën shqipe Gashi Rama, ku gjatë kësaj ore do të flasim për përcaktorin e emrit. Siç ju thash nxënës së dashur, gjatë kësaj ore do të flasim për përcaktorin e shprehur me emër. Ju duhet t'i hapni librat faqe 114, pra librin me autor Bari Becin, librin e gjuhës shqipe kuptohet. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë: dallon përcaktorin në fjali, gjen vendin e përcaktorit të shprehur me emër, krijon fjali me përcaktor të shprehur me emër, fjalë kyç përcaktori, me parafjalë dhe përcaktori pa parafjalë. Para se të kalojmë tek përcaktori shprehur me emër, do të thotë se ç'është ai. Me se shprehet, do ta lexojmë së bashku një tekst dhe mandej do të shohim se ç'janë fjalët me shkronja të kaltërta apo fjalët me ngjyrë blu. Jeni gati ta lexojmë së bashku? Hana nuk ishte dal ende, ndaj ishte errësirë e madhe dhe fryente një ere freskët. Banorët e fshatit në breg mblodhën kartje dhe ndezën një zjarë të madh për të na treguar se një drejtim ndodhej kalimi përmes shkëmbinjeve. Ne lëndronim në errësir midis gjëmimit të dallgëve goditëse, që të kujtonte ulurimin e pandërprerë të ujvarës. Ky gjëmim sa vinte bëhej më i fortë. Nuk i shihnim vozitësit që na tërhiqnin duke lundruar me barka para nesh, po dëgjonim që këndonin me sa fuqi kishin këngë luftarake, shumë burrore në gjuhën polineziane. E kuptonim se Knuti ishte me ta, pasi saher që melodit polineziane heshtnin, dëgjonin zërin e Knutit, i cili këndon të këngë popullore norvegjeze i shoqruar nga kori i polinezianve. Për të shtuar kakofonin, edhe ne në trap janisëm këngës. Kishim një humor shumë të mirë. Ishte dita 97, kishim arritur në Polinezi. Në mbrëmje në fshat do kishte fest. Banorët e ishullit kërcenin e thritnin të gëzuar. Anijet vini në Antagau. Vetëm një herë në vit, kur grumbulluesit e koprës vinin me një motobark nga Tahiti për të blerë bërthamat e arrave kokos. Prandaj në mbrëmje, do të kishte fest rreth zjarrit. E lexuat edhe ju nxënës të dashur tekstin? Po i shihni fjalët me shkronja të kaltërta? Pra, këto janë lloje të përcaktorëve të shprehur me emër. Pra, banorët e fshatit në breg, mandej kemi kalimin përmes shkëmbinjve, midis gjëmimit të dallgëve goditëse, kemi ulurimin e pandërprerë të ujvarës, mandej kemi zërin e Knutit nga kori polinezianve, banorët e ishullit, grumbulluesit e koprës, kemi fjalën tjetër do thot apo grupin e shprehur me përcaktor do thot me emër, kemi bërthamat e arrave të kokosit. Tani do të vazhdojmë nxënës të dashur, si mund të jetë përcaktori i emrit? Përcaktori i emrit mund të jetë edhe një emër. Për shembull, banorët e fshatit në breg mblodhën drur dhe ndezën një zjarë të madh për të na treguar se një drejtim ndodhej kalimi përmes shkëmbinjve. Pra e shihni nxënës të dashur, kemi fshatit në breg dhe përmes shkëmbinjve i kemi do thot llojt përcaktorëve të shprehur me një emër. Po ku vendoset përcaktori i shprehur me emër? Pra, përcaktori i shprehur me emër vendoset gjithmonë pas emrit bërtham dhe nuk mund të zhvendoset.
Për shembull, e kuptonim se Knuti ishte me ta pasi sa herë që melodit polineziane heshtnin, dëgjonin zërin e Knutit, i cili këndon të këngë populore, norvegjeze, i shoqruar nga kori i polinezianve. Pra e shihnin zënës të dashur, vendin e përcaktorit të shprehur me emër. Po si mund tjetë përcaktori shprehur me emër? Përcaktori shprehur me emër mund të jetë përcaktori shprehur me emër me parafjalë dhe përcaktori shprehur me emër pa parafjalë. Përcaktori shprehur me emër pa parafjalë mund të jetë në rasën gjinore, në rasën kallëzore ose në rasën rrjedhore. Tani kemi shembullin. Anijet vini në Angatau vetëm një herë në vit. Grumbulluesit e koprës vinin me një motor bardh nga Tahiti për të blerë bërthamat e arrave kokos. Pra, e shihni, kjo është një përcaktor i shprehur me emër, do të thotë në këtë rast e kemi në rasën gjinore. Mandej kemi përcaktorin e shprehur me emër, por në rasën kallëzore, si që është shembulli i radhës, vinin për të pirë një gotë raki. Kemi përcaktorin e shprehur me emër në rasën rrjedhore, shembullin në vazhdim, vinin për të blerë qumësht lope. Pra, përcaktori shprehur me emër me parafjalë mund të jetë një emër në rasën emrore, janë pjesë nga ditari, një emër në rasën kallëzore, tha fjalë me mend, një emër në rasën rrjedhore, janë këpuc prej lëkure. Po që na tregon përcaktori shprehur me emër në zënës të dashur? Pra, përcaktori shprehur me emër tregon përkatësi, lloj, vend, emër të përveçëm, lëndë, destinacion, përmbajtje. Pra, përcaktori shprehur me emër tregon përkatësi, kemi shembullin e radhës, ishte shtëpia e mirës. Mandej, kur tregon lloj, tha fjalë burrash, kur tregon vend, e lau tavolinën e zyrës, kur tregon emër të përveçëm, unë gjetën në malin e korabit, kur tregon lëndë, ndërtuam një shtëpi guri, kur tregon destinacion, destinacionin do të thotë kuptohet të një objekti, na vendosën në shtëpin e pritjes, kur tregon përmbajtje, piva një gotë verë, ose pash një tufë me dhenë, një shembull tjetër. Mirë po, në zënës të dashur, duhet kemi kujdes që asnjëherë mos të ngatrojmë përcaktorin me rrethanorin. Këtu i kemi dy shembuj dhe duhet të shohim se cili nga këta shembuj është rrethanor dhe cili është përcaktor. Pra, Mira shkoi të blej një byrek me djath dhe shembullin tjetër, Mira shkoi për të blerë një byrek në dyqan. E shihni nxënës të dashur? Keni përgjigje ju, cili nga këta shembuj na tregon do të thotë përcaktor dhe cili na tregon rrethanor. Shembulli i parë, pra, kemi një përcaktor, se po përcakton do thotë me çfarë ishte byreku. Dhe në shembullin e dytë kemi një rrethanor, se po na tregon do thotë rrethanën, vendin, po na tregon rrethanor, vendi. Ku shkoi Mira për të blerë një byrek? Në dyqan. Kjo ishte nxënës të dashur, sa i përket përcaktorit të shprehur me emër dhe detyr shtëpie juve ju mbetet që të punoni në librin e gjuhës shqipe, do të thotë të Bahri Becit, faqe 116, ushtrimin e parë që ndodhet aty. Kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për ju nxënës të dashur, besoj se i kuptuat këto që i sqaruam së bashku. Shihemi herav tjera, mirë mbetëshin.